Rrethi familjar i gjyqtarëve dhe prokurorëve duket se ka pasur një bujari për të pasur zili pas viteve 90 në Shqipëri. Miqt, kunatat, kunetrit, bashkëjetuesit, motrat, vëllezrit, vjeri, vjera, prindrit, kushërinjt janë në listën e atyre që kanë falur para ose pasuri, apo që kanë dhënë hua për blerje pronash nga njerëzit e drejtësisë. Në seancat veting që po zhvillohen nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, vjet re se shumë prej subjekteve që po kontrollohen, një pjesë të mirë të pasurisë së tyre e kanë të dhuruar, madje në shumë të konsiderueshme. Por kjo gjë nuk e ka bindur trupet gjykuese që në shumicën e rasteve këta gjyqtarë dhe prokuror i kanë ushkuar duke i larguar nga sistemi. Rasti më i fundit ishte ai i dy gjyqtarëve të Korçës Otiraj Klubonja dhe kryetares së gjykatës së apelit të këtij qyteti Entela Prifti, të cilët nuk e kanë kaluar testin e parë. Pavarësisht raportit që referon Inspektoriati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive, si dhe përgjigjeve që japin bankat, shoqëritë e ndryshme dhe institucione shtetërore, borxhlinë dhe dhuruesit e njerëzve të drejtësisë japin sqarim në komision dhe madje duhet të provojnë me dokumentacion dhe aftësinë e tyre për këto dhurata. Por në 25 të shkarkuarit veting deri tani, këto dhurata që nisin nga parat keshe deri tek metrat katror toka apo banesa, duket se kanë qenë një nga hendeqet që nuk po ka përcehet dot. Kjo praktikë hetimi do të ndiqet për të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët, cilët do të nështrojnë procesit veting sipas përparësive të përcaktuara nga ligji dhe shortit të hedhur nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit.